Publicisti Veton Suroj është preu me herët se drafti statutit e asociacionit i propozuar nga ndërkombëtarët për mban pushtet të tretë në Kosovë, dhe si pas ti po të shkonte në për filtrat e gjykatës kushtetuese, do të kalonte pa vërejtje shumë substanciale. Vërejtja substanciale me e madhe është ajo nëse ka nevoj apo jo për një trup të tretë të pushtetit në Kosovë, dhe kjo është pyetja e cila e ka shqetësuar Kosovën prej vitit 2013. Për draftin e propozuar, Suroj tha se është marrë parasysh marrëveshja e vitit 2013, është marrë krejtësisht marrëveshja e vitit 2015 dhe janë adaptuar sugjerimet gjykatës kushtetuese të akt gjykimit lidhur me marrëveshjen e vitit 2015. Për mos publikimin e propozimit për asociacionin, Suroj nuk ka dashur të flasë, por nuk ka hezituar të tregoj se është kundër projektit për vendosjen e një autonomie territoriale, ashtu si që ishte para par në vitin 2013, por si shta aji, refuzimit do tjeti vështir, pasi ka theksuar se kemi të bëjmë me një projekt të cilin Kosova e ka shndruar në ligjë të vetin, duke përmendur ratifikimin e marveshjes në kuvend në vitin 2013.